Peshkënisi Shkodran Emanuel Lushi ka arritur të shpallej kampion në kampionatin kombëtar për të rinë në peshën 62 kg të zhvilluar në Tiranë. Së bashku me trajnerin Muhamet Tuzi, Lushi ka arritur kështu një tjetër sukses për vitin 2014, duke mbyllur në mënyrën më të mirë të mundshme. Me këtë gol, me që zoni edhe vend parë doli kampion për edhe për të rinë, tregoi dhe konfirmoi arritjet e tij në këtë për këtë vit dhe them me plot bindje që ai dominoi në peshën e vet. Ka dominuar gjithë këtë vit në të gjitha moshat, edhe të rritun edhe të ri. Karimi ishte shumë emocion sepse ishte kora e tripe që unë shpalla kampion me 120 në stilin e shtytjes dhe 113 në stilin e shkputjes, duke përmirësuar edhe 1 kg dy garshin tim, dhe me thanë, duke bo një rekord personal në dy garsh. Po, synime dhe tjenë që vidin djetët me pjesëmarrën në Europian, shpresor, marrën medalje. Viti 2014 ka qenë sukses shumë për të rinë në Shkodran, por a i 2015 pëjtë të jetë akoma me sukses shumë për vetë synime që Emanuel Lushi ka, dhe naturisht, ja mundëson talenti dhe forca ti në sportin e përshnitjes, duke përmtuar kështu për tjetër sukses të përshnitjes Shkodrane, por edhe të shqiptare.